Përshëndetje fëmijë, sot do të shikojmë skema e qarku të lidhjes në seri. Pra ne thamë, në mësimet e kaluara, thamë që për ndërtuar një qark elektrik, na duhet burimi rrymës, na duhet përcjellësit, aparatet e komandimit dhe aparatet e konsumit. Por si lidhen këto në shtëpit tona, ose për në ambjente e biznesit, ose në ambjente të ndryshme, ku zhvillohet veprimtari që kërkojnë pa tjetër përdorimin e energjisë elektrike? Pra thamë, kemi burimin e rrymës, për ndërtuar qarkun elektrik, kemi përcjellësit, kemi aparatet e komandimit, kemi edhe aparatet e konsumit. Por si lidhen këto konkretisht në një qark elektrik? Ti shikojmë, para se të vëmë ne tek skema e qarkut elektrik, rikujtojmë edhe njëherë së bashku simbolet përkatëse për të ndërtuar skemën e një qarku elektrik. Pila ka këtë simbol, mos harroni duhet i mbani mend këto. Këto janë shenja konvencionale ndërkombëtare, ashtu si shkruen, siç i lexojmë ne këtu në Shqip, ose siç janë vizatuara këtu në Shqipëri, po kështu janë edhe në çdo shtet tjetër të botës. Këtu kemi dy pila, simboli është ky. Këtu kemi përsëri një bateri, është ky simboli. Ky është përcjellësi, simboli është ky që do ta përdorim ne në skemën e qarkut elektrik. Llambën do ta përdorim me këtë simbol. Pra në vend të vizatojmë llambën kështu, do vizatojmë këtë simbol dhe kjo ne kuptojmë që është llamba elektrike. Po kështu, simboli i qelësit është ky këtu, i qelësit të hapur, i qelësit të mbyllur është ky simboli këtu. Po të kemi një zile, nuk do vizatojmë zilen, po do vizatojmë këtë simbolin këtu. Po të kemi një sinjalizues zanor, do vizatojmë këtë simbolin këtu. Po të kemi një motor elektrik, do të vizatojmë këtë simbolin këtu me një M dhe me dy. Mirë. Po që është skema e qarkut elektrik? Skema e qarkut elektrik është një vizatim i thjeshtë në të cilën elementet caktuar të qarkut elektrik zvëndsojnë me simbolet e tyre. Mirë. Skema e qarkut elektrik bëhet për dy arsye. E para, është e lehtë për tu kuptuar, dhe dyta, shenjat që ne thamë më sipër, janë të njëjta në të gjithë botën. Kështu që për të zbërthyer ose për të kuptuar një skemë të një qarku elektrik, nuk ka nevojë të dish një gjuhë tuaj, por mafton ta shikosh dhe duke ditur shenjat konvencionale ose këto simbole që thamë ne mund ta kuptojmë më njëherë se çfarë është hedhur në këtë skemë. Shikojmë këtu. Këtu kemi një qark elektrik. Kemi një ampermetër i cili shërben për të matur rrymën elektrike. Kemi një pilë që shërben si burim rrymë, kemi përcjellsa, kemi disa llamba. Ky është një qark elektrik. Skema e këtij qarku elektrik ja ku është sipër. Shiko sa e thjeshtë është, edhe për të kuptuar, po edhe për të zbatuar. Shiko. Nga njëri pol kalojmë tek ampermetri. Nga ampermetri shkojmë tek llamba. Nga njëra llambë shkojmë tek llamba tjetër, nga llamba tjetër tek llamba tjetër dhe nga llamba tjetër mbyllet qarku. E qartë, pra kjo këtu është skema e këti qarkut elektrik që është këtu poshtë. Pra kjo është shumë e thjeshtë për të kuptuar dhe për të zbatuar, se sa po të kishim një qark të tillë. Mirë, vazhdojmë. Dy ose më shumë konsumator, themi, lidhe në seri, atëhere kur rryma elektrike kalon në secilin konsumator, njeri pas tjetrit. Në lidhje në seri, rryma është kudo e njëjtë dhe e dyta, nëse digjet një konsumator, atëherë rryma elektrike në qark ndërpritet. Ti provojmë konkretisht këto dy pohime që thanë. Pra, të provojmë një këta, nëse digjet një nga konsumatorët, atëherë rryma në qark ndërpritet. Shohim konkretisht në përmjet qarkut elektrik ose në përmjet eksperiment që ne do bëjmë këtu, për të provuar pohimin që nëse digjet një nga konsumatorët, atëherë lamba tjetër nuk ndryqon. E heqim një lambë, i shikojmë në fillim, të dyja lamba ndryqojnë. E heqim një lambë, lamba tjetër shuhet. Kjo do të thotë që nëse një nga konsumatorët hiqet apo digjet, konsumatorët e tjerë nuk punojnë. Vazhdojmë me eksperimentin tjetër. Rryma është kudo e njëjtë.
ne për të matur rrymën, përdorim aparatin matës, që është ampermetri, dhe shojmë konkretisht, kemi qarkun për sëri qarkun elektrik, përbën nga burimi rrymës, nga qelsi, nga dy lambat, kemi lidhur dhe ampermetrin. Shikoni, ampermetrin po e lidh në fillim të qarku, dhe nga burimi rrymës shkon në ampermetri, dhe nga ampermetri shkon tek lambat e tira. Të shikojmë, shikoni që jetë në ampermetrit, shikoni që jetë në ampermetrit, qarku është i hapur, lambat nuk ndriçojnë, që jetë ampermetrit nuk lëviz. Mbyllim qarkun, lambat ndriçojnë, ndriçimi po ta shikoni nuk është ndriçimi plot, është ndriçimi i zbeht. Shikoni që jetën e ampermetrit që ka lëvizur. Fiksojni pozicionin ku është, sepse do përsëritim eksperimentin duke vendosur ampermetrin, jo në fillim, ku e ka vendosur, po ta vendosë nërmjet dy lambave. E kryejmë eksperimentin. Heqim ampermetrin nga fillimi ku e kemi lidhur. Hapim qarkun këtu. Lidhim këto lambat. E ndërpresim këtu e vendosim ampermetrin me 22 lambave. Sa fort i bëz ka shtu ashtu unë. Ua. Atëhere, lidhim për sëri ampermetrin. Ja, po e futim ampermetrin me 22 lambave. Të shikojmë për sëri. A do ndryqojmë lambat, si do t'je ndryqimi i tyre, dhe shikojmë dhe shijet në ampermetrit. U thash, fiksoni pozicion e parë ku ishte shijet ampermetrit. E mbyllim qarkun. Shikojmë shijetën. Ndodhet përsëri në të njëjtin pozicion. Kjo do thotë që rryma në qarkun, kur konsumatorët janë të lidhur në seri, është kudo e njëjtë, pavarësisht se ku e vendosim ne ampermetrin. E vendosim në fillim të qarkut, në mes të konsumatorëve, apo në fund të tij. Ky ishte edhe eksperimenti për të demonstruar këto dy pohimet që thamë në poshtë. Rryma është kudo e njëjtë dhe për rastin e parë thamë nëse dilin nga konsumatorët, atëherë edhe konsumatorët e tjerë nuk ndriçojnë. Po në shtëpia tona, si janë të lidhur konsumatorët në lidhjen e seri apo në ndonjë lloj lidhje tjetër? Nëse në shtëpi tona ose në ambiente të ndryshme në lokale apo në biznese, të gjithë konsumatorët do të ishin të lidhur në seri, atëherë në qoftë se dëmtohet një konsumator, do të digje ose do të higje, atëherë konsumatorët e tjerë nuk do të përdorësh. Ose nuk do të, jo do nuk do të përdorësh, por nuk do të funksiononin. Vazhdojmë me këto ushtrime. Në skemat e mposhme, a janë të lidhur në seri lambat? Kujdes. Marrim skemën A. Fillojmë që nga burimi i polipozitiv. Është përdorur një përcjellës ka shkuar në qelës. Nga qelësi ka shkuar deri në këtë pikën këtu. Në këtë pikën këtu kemi një degëzim. Një linjë shkon në kjo llamba këtu, një linjë shkon në llamba tjetër. Pastaj përsëri bashkohen përmjet dy përcjellësa, bashkohen në këtë pikën këtu dhe vazhdon qarku mbyllet në poli negativ. Këto dy konsumatorë, që rastin tonë janë dy llamba, ju mendoni që janë të lidhura në seri? Jo. Pse? Sepse rryma degëzohet, shkon në dy degë. Shkon në degën sipër dhe në degën poshtë. Pra, skema e parë nuk është skema e lidhjes së qarkut në seri. Shikojmë skemën e dytë. Kemi përsëri burimin e rrymës, një përcjellës shkon në llamba, nga llamba shkon tek qelësi, nga qelësi shkon tek llamba tjetër dhe nga llamba tjetër shkon tek poli tjetër i burimit të rrymës. Në këtë rast dy llamba si janë të lidhura? Janë të lidhura në seri, domethënë janë të lidhura njëra pas tjetrës. Domethënë njëta rrymë kalon në secilin prej llambave. Shojmë skemën tjetër. Përsëri nisem nga burimi i rrymës. Kalon burimi i rrymës përmjet të përcjellësit. Këtu në kjo pika këtu bëhet një degëzim. Kemi dy degë. Një degë kalon këtë llambë, një degë kalon në llambën tjetër. Pastaj bashkohen përsëri në këtë pikën këtu dhe tek qelësi. Këto dy llamba në këtë rast janë të lidhura në seri? Jo. Pse? Sepse rryma degëzohet, siç e shikoni, degëzohet në dy drejtime të ndryshme. Shohim skemën tjetër. Skemën D. Përsëri nga burimi i rrymës, shkon në njëra llambë, nga llamba e parë shkon në llamba e dytë, nga llamba e dytë shkon në qelës dhe nga qelësi shkon tek poli tjetër i burimit. Në këtë rast, si janë të lidhur këto dy konsumatorë, që rastin tonë janë dy llamba, janë të lidhura në seri. Shohim skemën tjetër, skemën E. Burimi i rrymës. Shikoni këtu me kujdes, ndahet në dy degë. Njëra shkon për në kjo llamba këtu, dega tjetër shkon tek llamba tjetër. Pastaj nga kjo llamba e dytë dhe nga llamba e parë bashkojnë në këtë pikën këtu, shkojnë në qelës, nga qelës shkojnë tek burimi tjetër. Pra nga gjitha këto skemat kemi këtu,
në seri kemi këtë skemën B dhe skemën D. Ndërsa skema A, skema C dhe skema E nuk janë konsumatorët nuk janë të lidhura në seri, por janë të lidhura në një formë tjetër që ne quhet lidhja në paralel, që është lidhja që bëhet e konsumatorëve në familjet tona apo në biznese të ndryshme. Mirë. Ushtrim, kujdes. Kjo kërkon vëmendje. Me dy bateri A dhe B dhe dy llamba L1 dhe L2 realizojmë tre skema që unë kam paraqitur këtu poshtë, tre skema. Përgjigjuni pyetjeve. A është e shkarkuar bateria B? Shikojmë këto. Bateria B, llamba L1. Eksperimenti tregon që llamba ndriçon. Me që llamba ndriçon, do thotë që bateria B nuk është e shkarkuar. A është e mirë llamba L1? Këtu është vendosur llamba L1. Me që llamba L1 ndriçon, atëherë do thotë që llamba L1 është e mirë. Domethënë nuk është e djegur. Pyetja tjetër. A është e djegur llamba L2? Shikojmë këtë figurën të këtu. Kemi llambën L2. Kemi dhe burimin B. Llamba nuk ndriçon. Burimi B, thamë në skema B këtu, thamë që burimi ishte burim, domethënë pila B ishte burimi i energjisë elektrike, sepse ndizej llamba L1. Tani këtu, llamba L2 nuk ndizet. Ky burimi B jep energji elektrike, kjo do thotë që llamba L2 si është? Është llambe djegur. Prandaj llamba nuk ndizet. A është e shkarkuar bateria A? Kujdes. Llamba L1 kur e vendosim në këtë skemën këtu B, llamba L1 kur e vendosim skemën B, ndriçonte. Kjo do thotë që kjo llamb nuk është e djegur. Kur e vendosim tek bateria A, llamba L1 nuk ndriçon. Kjo do thotë që burimi A është i shkarkuar ose kjo bateri është e shkarkuar. Kujdes, ky është një ushtrim për të zhvilluar atë mendimin logjik. Logjik në ndërse për të studuar skemat. Faleminderit. Kjo ishte edhe tema.